që është ndërlidhur të aspekti asaj që i dyshuari kryesor si organizator i atentatit ndaj bashkëshortës në 2019 kishte hyrë në një proces divorci me të ndjerën tani më dhe sipas gjitha gjasave kjo ka shtyrë që procesi divorcit personi i apostrofuar nuk ka mund ta përballojë dhe ka bërë një veprim të tillë sa i përket çështjes për të ekzekutuar bashkëshortën e saj, por mund të jenë edhe pista të tjera të hetime që ndoshta nuk do duhet një tani më të interferojmë se përket opinioneve që mund të aprishin procesin hetimor se si ka rrjedhë e gjithë ngjarja e planifikuar nga Dorasi, por çka mund të thuhet që ndoshta pjesa e hetimit do të jetë edhe një element esencial do të filloj edhe një bashkëpunim me policinë suedeze, me sensin se ndjera ka jetuar dhe është në shtetasë suedez dhe ndoshta e gjithë ngjarja e ka xhanafin në sonë një suedi, por kem bëtë të shihet nga ekipi hetimor që është duke marrë me rastin. Po çka mund të thuhet është si pasi ka ndodhur rasti ekzekutimit të parashikues i grabitje, policia e Kosovës ka ndërmarrë veprimet e saj operative në bashkëpunim me prokurorin dhe gjyqtarin e procedurës para flokëm, duke vendosur kamera të fshehta në hapësirën ku është ndodhur vrasja makabe e cilësuar në vendim të grabitje armatosëm.